Nëse nuk keni vendosur ende se çfarë doni të bëni, shikoni orën, se koha ikën. Ora e Institutit Kulinar Royal kurtiset sipas dëshirës tuaj. Kurse intensive nga 3 muaj deri në 2 vite. Shef kuzhine, 2 vjet. Shef pasticerie, 2 vjet. Buk pjekës, 6 muaj. Pizzajol, 3 muaj. Instituti Kulinar Royal nuk përgatit thjesht kuzhinierën, por artist për tryezën. Regjistrimet kanë filluar. Ju sillni dëshirën dhe ne ju bëjmë mjeshtër të gastronomisë.